Ok, si të ndryshoni fatin duke përdorur një faturë prej 59 eurove. E kam seriozisht një shumë prej 59 eurove e përdorur në mënyrën e duhur. Është e gjitha që ju pengon të arrini qëllimet tuaja. Qoftë qëllimi juaj është të fitoni më shumë para, të gjeni shpirtin binjak, të përmirësoni marrëdhëniet në familje, të keni shëndetin e mirë, apo ndonjë gjë tjetër. Si? Sepse kam vendosur të bëj diçka jo të zakonshme. Këtë muaj, të shtunën dhe të dielën, me 28 dhe 29 maj, do të bëj një seminar në Bregdetin Shqiptar për një grup prej disa personave, ku do t'ju mësoj atyre të vetmen gjë që po i ndan nga gjithçka që dëshirojnë dhe vetëm po i tarifoj me 59 euro për këtë. Tani për tani, ju keni një shans për të bërë një nga ata njerëz me fat. Kontaktoni personin i cili ju dërgoi këtë audio. Pse vetëm 59 euro? Sepse dua që kushdo që ka nevojë të jetë në gjendje të përfitojë nga ky informacion që ndryshon jetën. Ju ndoshta i shpenzoni këto para për një darkë me miq, dhe kjo nuk ju sjell asgjë që doni, përveç se ju mbush akoma më shumë me ndjenja jo të mira. Por përsëri, kufiri është për disa persona. Sa po të mbushet, kjo mundësi do të zhduket përgjithmonë. Siguroni vendin tuaj, tani dhe këtu. Dhe mos u përgjumni. Mjaft keni fjetur dhe jeni endur në të njëjtën energji. E jani, ndryshoni energjin tuaj. Pasi këto bileta po shiten shumë shpejt, shpresoj të shihemi të shtunën dhe të dielën, me 28 dhe 29 maj. Shumë dashuri për ju. Mimoza, faqi! Pra, edhe një efekt anësor, argëtues, i zbatimit të një gjës, është se përveç këthimit të dështimit në sukses, në të gjitha fushat e jetës, thjesht do t'ju bëj një qenje njerëzore më të lumtur. E gjitha që ne dëshirojmë është të jemi të lumtur. Ju ndoshta shkoni në vikendet të tilla me miqtë apo familjen tuaj, por a e keni pyetur veten? Pasi i shpenzuat 100, 200, 500, 1000 euro, çfarë ndryshoi në biznesin tuaj, në karrierën tuaj apo në marrëdhëniet familjare? Dhe pse e bëj unë këtë? Sepse pikërisht kjo një gjë ka ndryshuar tërësisht jetën time, familjen time, biznesin tim, ndjenjat e mia, që të jem gjithmonë në paqë me çdo gjë që më rrethon dhe të mirëpres të gjitha bukuritë që i shfaq jeta.